Po që se ti e do rrugëtimin drejt xhennetit, je bind për këtë dhe e sheh se mëkatet asgjë nuk të sollën në jetë pos shpenzimeve, kokëçarjeve, problemeve, prishjes së familjes, prishjes së raporteve me njerëz, imazhit të keq për vete, fëmijëve të tu, nuk je në gjendje as të martohesh, ndoshta e mos flasim nëse ke fëmijë të dalësh përballë dhe të thuash se unë jam babi. Për shkak të mëkateve tua, çfarë babi je, çfarë modeli je, çfarë edukatori je ti që të mund t'i dalësh edhe atyre që janë më të afërm, që janë gjaku yt, që janë qelizat e tua, që është ADN-ja jote aty brenda, e, nuk ke sy që t'i shikosh ata në sy dhe t'ju flas, t'ju flasësh për vlerat, për virtytet, për edukimin dhe gjërat e tjera. Me fjalë tjera, në moment kur ti dëshiron të kthehesh, kthimi është shumë i mundshëm dhe ai kthim çdo herë është edhe më i mundshëm, por në Ramazan është kulmi.